Mbrëma të nderuar shikues, mirë se erdhët në SHESH, Radio Televizion i Kosovës. Nga etja kaluar, pra ka startuar këtë emision të drejt për drejt nga qendra e kryeqytetit, nga Prishtina, pra këtu nga sheshi i Skënderbeu. Partia më e vjetër në sistemin pluralist Kosovës, Lidhja Demokratike e Kosovës, ka qenë pjesë e pothuajse shumicës së proceseve ose gjitha proceseve shtetëndërtuese të vendit. E përbërë nga 27 deputet, ajo sot ndodhet në opozit. Të gjendur përballë temave të mëdha, udhëheqësit aktual të shtetit po kërkojnë një konsensus më të gjerë politik për të finalizuar këto çështje. Cili do të jetë roli dhe qasja që do të ndjekë Lidhja Demokratike e Kosovës përballë këtyre temave, do të flasim sonte me këtë panel të ftuar në SHESH. Zoti Abdullah Hoti, shef i grupit parlamentar të Lidhjes Demokratike, zoti Hoti, mirëmbrëma, mirë se erdhët. Faleminderit. Zoti Arben Gashi, deputet i LDK-s, mirë se erdhët, zoti Gashi. Mirë se jeni. Zoti Fisnik Halimi, analist politik, mirë se erdhët, zoti Halimi. Mirë se jeni. Si dhe Ismet Kryeziu, analist politik dhe përfaqësues nga KDI. Mirë se erdhët, zoti Kryeziu. Zoti Hoti, do ta nisim me juve gjithsesi. Dje Lidhja Demokratike e Kosovës mbajti tryezën e paralajmëruar ditë më parë, për cilën u tha se do të ketë një tryezë ku do të caktohej data e zgjedhjeve. Por ajo të faktën që ka u raportuar media u tha se nuk u diskutua fare për zgjedhjet. Pse? Jo, është diskutuar dhe për zgjedhjet, po qëllimi i tryezës ka qenë që ne të ndërtojmë një konsenzus në mes të partive politike për çastin që duhet të ndjekim për të nxjerrë vendin nga kriza institucionale dhe politike në cilën jemi. Është fakt, besoj që ishte diskutimi i përgjithshëm edhe të gjithë e kuptuan njësoj që vendi gjendet në një pozitë vështirë institucionale, në veçanti në muajin e fundit kur tash nuk është as shumica e thjesht parlamentare për 61 votave në Kuvendin e Kosovës, dhe në një situatë tillë janë dy opsione, ose krijohet shumica parlamentare për 61 ose vendi shkon në zgjedhje të reja. Tash duke pas parasysh temat që i kemi para vetes, unë mendoj që nuk është në interesin më të mirë të Kosovës që ta çojmë vendin për 30 ditë në zgjedhje. Dhe si rezultat ne kemi organizuar këtë tryezë partive politike dhe vjen mirë që është hera e parë që partitë politike vetë mblidhen me vetë iniciativë rreth një tryeze në një debat krejt normal, secila parti politike prezanton qëndrimin e vetë dhe orientimet ka dhe ne do të vazhdojmë me këtë format të tryezave politike. Unë besoj javën e ardhshme do të thret partia e dytë këtë tryezë, pastaj partia e tretë, unë besoj me 2-3 tryeza do të përmbyllet cikli i debateve që të vim deri tek një konkluzion se si duhet shkohet përpara. Me atë sa kuptova, pra ka një pajtim mes partive politike që secila me radhë ftoi tryeza politike dhe qëllimi është data e zgjedhjeve apo diskutimi për tema të mëdha të vendit. Ka një pajtueshmëri që të zhvillojmë debate të tilla, pra të konsumojmë dialogun e brendshëm politik për të adresuar këto çështje e mëdha dhe në veçanti për të nxjerrë vendin nga kjo krizë institucionale. Unë besoj që me 2 ose 3 tryeza ne mund të vim në përfundim që ose dakordohemi se si të ecim përpara si vend, ose saktë dim pra që nuk ka ndonjë dakordim të përgjithshëm për këtë çështje dhe mandej ne ndërmarrim veprimet tona si parti opozitare. Faleminderit, zoti Gashi, si e keni parë ju këtë iniciativë, në fakt, tua janë, por edhe kemi qenë dëshmitar të shumë thirrjeve publike dhe të liderëve të tjerë institucional për një konsensus më të gjerë politik. Cili është këndvështrimi juaj si deputet i zgjedhur në Kuvend? Po mendoj se qëllimi kryesor është mrri me takimin e djeshëm, sepse ne kemi ftuar një takim si Lidhja Demokratike e Kosovës për gjithë spektrin politik të Kosovës që të ulemi. Dhe u diskutua, por nuk i diskutua në mënyrë eksplicite, në mënyrë implicite është konkluzioni i gjithë dhe besoj edhe këtu, edhe i atyre që na shikojnë nga televizioni se dje është konstatuar, jemi mbledh të gjitha partitë mbi vullnetin e shprehur nga Lidhja Demokratike e Kosovës në një tryezë, pra një tryezë jo e ndikuar nga jashtë, po e nxitur nga Lidhja Demokratike e Kosovës si bartës e këtij procesi. Nga kjo tryezë kemi mrri në konkluzionin ndoshta edhe të padeklaruar, i cili është që vendi është në një krizë politike, që vendit i duhet një zgjidhje politike, pra aty në tryezë konto që të kishte pyet e ka pas këtë mendim dhe e ka këtë mendim se vendi është në krizë politike dhe duhet gjendet një zgjidhje, po ashtu janë disa tema të rëndësishme për cilat ne duhet gjejmë një konsensus gjanë politik. Dhe këtu flitet për bisedimet me Serbinë, flitet për orientimin që do të ketë ekonomia e Kosovës dhe flitet për mënyrën se si do të trajtohet aspekti i eurointegrimeve të Kosovës. Pra në këto aspekte, mendoj se Lidhja Demokratike e Kosovës ka marrë hapat e dur si një parti serioze dhe me përgjegjësi. Elementi i dytë i rëndësishëm është
përgjigja që ishte dhënë ftesës Lidhjes Demokratike të Kosovës, duke ardhur gjitha partitë politike, dhe elementi i tretë është bindja e përgjithshme e opinionit publik dhe partive politike se duhet dilet nga kriza. Në këto rrethana, një element shtesë, cilin ne si LDK kemi qitë në tërezën e partive politike, është elementi i sjelljes së bashkëpunimit dhe jo elementi i sjelljes me çdo kusht të imponimit vendimit nëpërmjet forcës politike. Pra LDK nuk ka dashur që me çdo kusht me marr për veti, tash na e thirrëm tërezën politike dhe ne udhëheqim tërezën politike, hajdeni ju te ne. Pra ne kemi vendosur që kësaj radhe thirrëm ne, mbas një javë thirr një parti tjetër PDK, ndoshta mbas javës tjetër thirr vetvendosja dhe kështu bashkarisht vim në një fazë ku mrrim një konkluzion të përbashkët. Mrrim një konkluzion për disa çështje. Çështja e parë, çfarë lloj qeverisje kemi dhe a mund të shkohet tuti me këtë qeverisje? E pritshme është prej LDK-s që dhe prej gjithëve që diskutojmë sot që kjo lloj qeverisje nuk mund të vazhdojë tutje dhe duhet të dakordohemi se kur të bëjmë zgjedhje, a duhet mas disa javë, mas disa muajve apo kur të shkojmë zgjedhje, dhe çështje tjera me rëndësi jetike siç është bisedimet me Serbinë apo procesi i Për bisedimet me Kosovës. Serbinë dhe për temat e tjera që po quhen si temat mëdha të vendit, do të flasim në minutat në vazhdim, por një pyetje para se të kaloj tek mysafirët e tjerë, thatë dhe ju dhe zoti Hoti që është diskutuar për datën e zgjedhjeve, ashtu është thënë dhe prej LDK-s disa ditë me radhë që do diskutohet për caktimin e datës së zgjedhjeve. Cili ka qenë propozimi konkret i LDK-s për këtë datë? Ka pasur propozim apo nuk ka pasur? Jo, le ta sqarojmë pak situatën. Një gjuhë e tillë do të ishte një gjuhë e imponimit për partnerët në tavolinë. Po ju kështu e keni ftuar tryezën, zoti Gashi. LDK-ja ka thënë që do ta ftojë një tryezë politike. Po, tryeza ftohet për të diskutuar për gjendjen politike. Dhe konkluzioni i tryezës do të jetë pastaj se kur do të mbahen zgjedhjet. Data e zgjedhjeve si e tillë është një shprehje figurative. Pra, ne jemi për të shkuar zgjedhje në një kohë optimale për të krijuar kushtet për pas zgjedhje të lira demokratike dhe për të pas përfaqësim sa më të mirë dhe mos me kriju ne nuk po do me usjell vrazhd me skenën politike të Kosovës, duke kriju një situatë sjelljes dhunshme politike se ne dom datën kaq të zgjedhjeve dhe o bashkoni o largoni. Pra, kur hyn në një tërezë bisedime nuk mundesh me imponu datën, mundesh me imponu idenë. Pra, ideja është pranu absolutisht për gjitha partive pjesëmarrëse në tavolinë. Dhe mbi këtë idenë do të punojmë. Dhe bashkërisht do dalim me një datë se kur do të mbahen zgjedhjet. Faleminderit. Zoti Fisnikalimi, si e keni parë ju këtë iniciativë të LDK-s dhe si e vlerësoni në fakt epilogun e saj, nëse ka pasur ndonjë epilog? Nuk ka pas epilog, kjo ka qenë vetëm një fillim, i cili është interesant për tu debatu, sepse ne jemi një vend që kemi një parlament i cili po zgjidhet që 5 herë nëse nuk gaboj. 6 herë. Kemi 6 palë zgjedhje parlamentare prej shlierimit e këndej dhe pyetja e madhe është përse politika kosovare ka nevojë që të mblidhet rreth një tryeze të ftuar prej partive politike dhe debatet të cilat po flitën që janë diskutuar në mbledhje nuk diskutohen në parlament. Kjo në vetën e vet është kontradiktore. Unë si një qytetari i Kosovës do të kisha dëshiruar që gjitha këto debate dhe absolutisht të gjitha debatet të zhvilloheshin brenda parlamentit të Kosovës. Po që se do të isha antar i LDK-s, edhe më shumë do dëshiroja që këto tryeza mos të zhvilloheshin në këtë format, por të zhvilloheshin brenda parlamentit për një arsye të vetme. LDK-ja është shumë e fortë në parlament se sa në tryeza ku numrat janë ku s'ka numra. Në parlament LDK-ja do të ishte e aftë që të impononte zgjedhjet e vet. Këta janë parti politike dhe të cilët i kanë duhet me pas qëllim që t'i imponojnë agjendën e vet politike. Sa i përket po ashtu LDK-s, mendoj që për LDK-n do të ishte katastrofike nëse kjo qeveri nuk bie brenda këtij sesionit parlamentit deri në pushimet verore. Pse do të mendoj ashtu? Sepse po që se kësaj qeveri i jepet kohë që të aprovoj projekte të reja, si për shembull rruga Istok-Prizren, atëherë, zoti Hoti mund të më korrigjoj, atëherë LDK-s as nuk do t'i duhet qeveria për 3 vitet e ardhshme, sepse do ta marrin një qeveri pa kas, praktikisht pa të holla. Dhe dihet mirëfilli që duhet të qeverisët me të holla, jo me diçka tjetër, sa i përket agjendës politike. Ne kemi platformën politike. Platforma politike e Kosovës duhet të jetë kushtetuta e saj dhe asgjë tjetër. Nëse ne e hapim kustetutën, atëherë ne mund të hapim edhe diskutimin për territorin si tërësi dhe mund të futemi në tema tjera. Do të flasim tutje për temat e tjera, zoti Ismet Kryeziu, si e vlerësoni ju këtë iniciativë, këtë tryezë ose këtë çastje të LDK-s si parti në opozit, por që po tret një tryezë politike për të diskutuar këto çështje?
çdo nis për një dialog politik është mirë se ardhur edhe rrit dinamikën e politikës. Normalisht që demokracia është një sistem i cili është bukur shumë dinamik edhe krijon ose kërkon pjesëmarrje aktive jo vetëm të subjekte politike, edhe qytetarë në proces. Por në tonë drejtën, nëse shohim nga trendit e ne, demokracia është të shku përtej, nuk është dinamike, po jem të kriju situata, të prodhu një demokraci të emergjencës. Të emergjencës, paku për 7-8 vitet e fundit, ne s'kemi arritur që asnjëra qeveri e dalur nga ky kuvend i Kosovës ose nga zgjedhjet, ta përfundoj mandatin e tyre deri në fund, edhe mendoj që jemi në një situatë. Tani pajtona deri dikon me pisin për çështjet mallore, të cilat ne ndoshta duhet kemi një platformë është kushtetuta, platformë është pakoja të soarit, por normalisht që nevojitet një kompromis o një konsensus mes subjekte politike për çështje siç është reforma zgjedhore, sepse ne nuk mund të krijojmë një reformë zgjedhore vetëm me numra në parlament, nuk mund të krijojmë ushtrinë e Kosovës vetëm me numra në parlament, qofshin ata edhe 80 numra shqiptarë, do të thotë kur e dim se si e përcakton kushtetuta, ka disa tema për cilat nevojitet një konsensus politik. Tani kjo ideja e thirrë nga Treza, nga LDK, unë konsideroj që është me një bi me thirrjen e presidentit Thaçi, i cili ka gati thuaj se 3-4 vite, 3-4 muaj është duke lancuar idenë e një farë konsensusi politik edhe një farë trupe e cila do të jetë e unitetit ndoshta, po për të udhëhequr. Unë mendoj që me një farë forme kemi një ambient politik i cili është duke udhëhequr nga Lidhja Demokratike edhe nga presidenti i Kosovës, por mos më thon nga Partia Demokratike, në linja ose në efektin e njëjtë. Tash për mua është pak e rëndësishme a ka thirrë Lidhja Demokratike, a ka thirrë Partia Demokratike, por ne jemi të sjell me një ambient, unë mendoj që nga ajo që po e shohim, nga zhvillimet që kemi pas nga media dje, domethënë zgjedhjet nuk janë ai efekti i cilin jemi duke dëshiruar, por gjitha këto janë duke përdorur për me arritur një konsensus politik për disa çështje të mëdha. Po ndoshta me siguri gjatë debatit edhe flasim pak. Zoti Kryezi, pasi që jemi tek presidenti, gjithsesi do të marrim dhe opinionet e zotit Hoti, zotit Gashi për to që thatë dhe ju të dy, por fillimisht propozoj të ndjekim një deklaratë shkurtër të presidentit Thaçi lidhje pikërisht me këtë temë që po diskutojmë pra për konsensusin e kërkuar politik në Kosovë. Unë mirëpres platformat që po prezentohen nga lider politik të Kosovës se përket aktualitetit të vendit tonë dhe agjendës planifikuese për tarmen. Dhe në veçanti, mundësi përpjekjeve për arritjen e një konsensusi maksimal sa më të gjerë të mundshëm për etapën tjetër apo për fazën finale të dialogut në mes të Republikës e Kosovës dhe Serbisë. Do të vazhdojmë me juve, zoti Hoti, keni drejt gjithsesi të përgjigjeni edhe në analizat që dhanë dy analistët tanë, por një përgjigje dua për kërkesën e presidentit dhe të qeverisë gjithashtu për unitet. Ju si LDK keni kontestuar në vazhdimsi në fakt presidentin që nga zgjedhja e tij. Cila është përgjigja juaj? Po, unë mendoj që është mirë me u vlerësu nga aspekti politik edhe nga gjitha vullneti, gjitha partive politike që me qenë bashkë me një trojës. Edhe kjo iniciativë që kemi nisë ne nuk ka lidhje me çfarë do përpjekje të presidentit Thaçi për të kriju unitet politik. Kudo që është përzia e njeri nuk ka kriju unitet përkundrazi. Prandaj t'i lëmë partitë politike kësaj radhe të iniciuar këtë ide. Nuk keni në vija të njëjta të paktën, po kërkoni të dyja palët një konsensus me gjerë politik për temat të mëdha të vendit. Nuk ka lidhje, janë dy gjëra krejt të ndryshme. Edhe është mirë që ai të qëndrojanësh të lënë partitë politike ta gjejnë rrugën e bashkëpunimit, edhe unë besoj që jemi në rrugë të mirë. Treza dje që ke marrë ka qenë ndër trezat më të mira që është marrë në herën në Kosovë nga partitë politike, pa u shty dhe pa u imponu nga askush. Secila parti ka prezantuar opinionin, jemi në rrugë të mirë që javën tjetër për 2-3 javë ne të gjejmë rrugën ka të çojmë proceset politike në vend. Do të jeni pjesë e një ekipi të ri të unitetit për të përmbyllur këto çështje për cilat po flitet aktualisht? Mund të jenë do tema që po imponohen nëpër treza të ndryshme, nëpër media, tek analistët, pa
pa kur far koncepti. Kosova sot i ka institucionet, e ka një qeveri të zgjedhur nga parlamenti, i cila i ka 52 numra në kuvend. Ato që kem kërku ne dhe nisma që kem fillu ne me atë trezën e djeshme është që të konstatojmë që kemi një qeveri jo legjitime, sepse çfarë do procesi i madh në vend duhet të udhëheqen nga institucionet të zgjedhura nga vota e lirë dhe nga kuvendi i Kosovës. Edhe pastaj të ndërtohet konsenzusi bashkë me opozitën e temat e... Zoti Joti, qeveria ka dërguar në kuvend, në fakt, një platformë për çështjen e dialogut, finalizimit të këtij procesi. A do ta votoni ju si LDK këtë platformë? Po do ta shqyrtojmë, normalisht temat e mëdha në Kosovë nuk shkojnë përpara pa mbështetjen e lidhjes demokratike të Kosovës. Por nuk është pyetja ajo. Pyetja tash është fundamentale, do të thotë që duhet pajtohemi të gjithë se e kemi një qeveri që nuk ka legjitimitet demokratik. Ju po i harroni në diskutime çështën fundamentale, që rregullat e demokracisë thonë që qeveria ka legjitimitet kur e ka spaku në rastin tonë 61 mandate në kuvendin e Kosovës. Nëse janë 61 mandate, ju garantoj që LDK-ja do të bëjë opozitë konstruktive, institucionale dhe të fuqishme, çu ka bëu gjithmonë. Nëse nuk janë 61 mandate në kuvend, ne duhet të ulemi, diskutojmë si dalim nga kjo situatë. Treza dje ka pas këtë qëllim, të dakurdohemi si parti politike, si dalim nga kjo situatë. Dalim nga kjo situatë janë dy, ose krijohet shumica e thjeshtë, 61 vota, ose vendi shkon në zgjedhje. Ne nuk dëshirojmë që vendi ta çojmë për 30 ditë në zgjedhje, por të dakurdohemi, a shkon mas 2 muajve, mas 3 muajve, mas 6 muajve. Cili është opsioni juaj, zoti Joti, për datën e zgjedhjeve? Për interesin më të mirë të LDK-s është që brenda 30 ditë të shkojmë në zgjedhje. Por jo, po ky nuk është interesi i vendit i Kosovës. Nuk dëshirojmë të organizojmë zgjedhje shkeleshko. Duhet përgatitemi, duhet disa reforma të vogla teknike, ndoshta zgjedhore, në mënyrë që të kemi një proces të rregullt, të mbikëqyrur mirë, dhe gjitha partitë politike ta ndiejnë veten komod kur të hyjnë në këtë. Për çfarë periudhe kohore po flasim praktikisht nëse unë besoj për 2-3 javë, për 2 ose 3 treza, ne duhet vim te konkluzionit që kjo punë të përmbyllet brenda 3 muajve të ardhshëm. Zoti Gashi, po, patjetër është një pyetje për po vazhdoni. Ndoshta zoti Joti, jemi në situatë domethënë që po flasim edhe për integrimet i përmeni zoti Gashi edhe më herët, edhe për kushtet që janë vendosur për luftën kundër korrupsionit dhe gjithë ato. Edhe për aspiratën qytetarët Kosovës për të pasur liberalizimin deri në fund të vitit. Edhe mendoni që nëse në këtë kohë, këtë periudhë, ne do të thimë edhe një muaj paraprakisht, do të tete si me thonaj, pëlqimit gjitha subjekte politike për të shku zgjedhje. Normalisht edhe një muaj do të vjetë deri te shpallja zgjedhje, organizimi zgjedhje, zgjedhja e institucione. A është kjo që bukur shumë e rrezikon interesin qytetar duke përfshi liberalizimin e vizave, edhe bukur shumë e humb orientimin e fokusimin në luftën kundër korrupsionit që janë aspirat e qytetarëve, që janë kriteret që i kanë ndodhur BE-ja. Po mendoj që zgjedhjet a kishin më pas si defekt në këtë proces. Tani kur ja shtojmë pjesën tjetër kësaj, se në BE, sa kujtoj vitin e ardhshëm janë zgjedhjet, edhe matutje ndoshta BE-ja ashtu do të mirët vitin e ardhshëm ne për çështjen e liberalizimit të vizave. Edhe këtë ky proces zgjedhor, nëse do të na ndodhte këtë kohë, edhe që mund të shkojmë pa institucione dikon deri në tetor, nëntor, bazuar në praktikat e mëhershme, do të ne rrezikojmë që edhe për 2 vite si qytetarë të jesim të izoluar, po edhe të hupim fokusin në gjitha kriteret që i presin BE-ja, po edhe qytetarë në luftën kundër korrupsionit. Është brengë jemja, do të në bazament je gabim, sepse demokracitë parlamentare në kuptojnë ti kemi pas një shumicë parlamentare. Absolutisht për ato pajtohemi. Nëse nuk e keni shumicë parlamentare. Pajtohemi, veç nëse ka dialog politik, ne mund me kriju shumicë parlamentare edhe për një periudhë për mas më shku në zgjedhje të jashtëzakonshme. Nuk mundet partia më e madhe në vend, që është në opozitë, tash të pranojë një qeveri që nuk e ka legjitimitetin. Çka mendoni ju nëse LDK-ja vendos në organet e saj, edhe thotë që nuk ka dakordim për me shku në zgjedhje, por kjo qeveri e ka pakicën dhe kjo qeveri është jo legjitime. Si rezultat nuk mund të çojë përpara asnjë proces. Absolutisht. Demokracia nuk ka kompromis. Pajtona ato nëse qeveria nuk arriti të gjatë një numra, nëse qeveria nuk arriti të gjatë një numra, atëherë s'ka nevojë LDK-ja me çështje, do të jap dorëheqje. Më shumë dome duke pas këtë qeveri se sa zgjedhje të reja. Zgjedhjet e reja kushtojnë 6 milion, terma financiar. Pra po të tjera të mëndaj. Me një vendim, për qefaj, arsituot kryeministri thotë i fal afër 60 milion euro. Ose një qeveri ashtu pa përgjithshme që natën e 22 dhjetorit, unë janë di mos keqën e herë prej se jam politik. Brenda natës të renohen institucionet.
para një muji, bie krejt hierarkia institucionale. Çka do të nëse ty nesër të arrestojnë pa asnjë procedurë? Sakt, po bajtona me gjitha Nuk ke legitimitet votave në Kuvendin e Kosovës dhe keni qeveri totalisht papërgjegjshme ka shi rregullave bazë të demokracisë dhe obligimeve ndërkombëtare. Kjo përballë në një pyetje tjetër, zoti Hodi. Nëse ne e kemi këtë qeveri, ka të përgjeshme, që faktikisht e përbëhen nga disa subjekte politike të papërgjeshme. Po mësuj ti çush me i besu ne si parti opozitare që qeveria Haradinaj mund me luftu korrupsionin kur 3 ministra në këtë akuzë i mban qeveri dhe një tjetër me akuzë për Unë s'kisha dashur me fol për qeverinë, masi so qeveria, po më shumë po më intereson. Këtë po mësuj se ti tash po mësuj me i besu kësaj qeverie që lufton korrupsionin kjo qeveri. Që thash qeveria, unë jam për me i besu, mësë me i besu, i kanë besu si kanë besu qytetarët, është me votën dhe nuk është aja çështje, po pyetja jam është kjo. Domethënë nëse duke marrë parasysh edhe analiza tjera dhe vlerësime tjera, nëse ne kemi pas një situatë pas zgjedhore, ku të njëjtat parti politike, të cilat janë në pushtet, detyrohen që ndoshta së bashku me ta bënë një koalicion për të kriju qeveri, çka ndryshon për ne si qytetarë. Çka ndryshon për ne si qytetarë, do të thotë, këto është ideja. Çka ndryshon? Edhe unë mendoj që është kohë e shkurt ndoshta për të përgatitur për zgjedhje, sepse ne jemi hi me një cikël zgjedhor, për cilën edhe ju e thatë që me një cikël zgjedhor që nuk i kemi gjatë një vota. Edhe tani për çdo moment, për çdo palë zgjedhje, ne jemi duke krijuar situata ku detyrohemi koalicione jo të vullnetit, jo koalicione programore. Ismet, do ta jap fjalën zotit Gashi. Duhet me mos me u pajtu edhe me Ismetin edhe me Fisnikun qysh në start. Fisniku konstatoi se LDK-ja ka bërë veprim gabum politik në momentin kur ka thirrë Turezën dhe nuk e ka bën në parlament, pra në sallë të parlamentit këtë diskutim. Mendoj se ka qenë edhe simbolika mbajtjes takimit në kuvend, dhe jo jashtë institucionit kuvendit, as një hotel, as një restoran, as një sallë diku tjetër, po në kuvend, e ka pas mesazhin e vet politik. Pra, le të kalojmë prej temës ditore politike, e cila zhvillohet në seancën e kuvendit, në një fokus pak më gjatë mbi interesin e vendit. Dhe mbi këtë diskutim për interesin e vendit, hajde të diskutojmë cila është gjendja në cilën gjendet sot vendi. Pra, këtë qëndrim kemi pas në LDK. A mundet kjo qeveri me çu përpara qeverisjen e vendit, dhe a mundet me çu interesat më të mira? Cila kanë interesat më të mira? Tash po vite Ismeti. A interesat më të mira të vendit, po zon integrimi, liberalizimi, integrimi bashkinë evropiane, lufta ndaj korrupsionit, a mundet me çu? Hajde a mundet me çu kjo qeveri? Edhe këtë çështje po e shtrojmë tavolinë. A mundi me çu këtë përpara këtë punë? Çka ju duhet? A duhet me i bën 1, 2, 3, 4, 5 ligje, cilat duhet edhe për krahë LDK-s. Hajde të diskutojmë dhe i bëjmë. Ne kemi garantuar gjithmonë. Çka i thatë fakti ju Tryez për këtë temë? Vazhdimsi kemi garantuar se për çështjet të cilat kanë bëjnë me interesin nacional të Kosovës dhe integrimet ndërkombëtare të Kosovës, ne nuk vendosim veto, ne nuk bllokojmë. Pra ne kemi dhënë në vazhdimsi, pa marrë parasysh, në pushtet apo në pozitë, në këto 18 vjet kemi dhënë për krahën tonë të pakushtezuar për interesin nacional të Kosovës, për cilin do ligj, për cilën do marrëveshje e cila ka pas prioritet interesi nacional të Kosovës. Dhe në këto rrethana mendoj se është i pasakt konstatimi se nëse ne nuk e lejojmë qeverinë me vazhdu, ne nuk po e ndalim qeverinë, nëse qeveria mundet me vazhdu, le të vazhdon, nëse ka 61 deputet, që është numri minimal për me mbijetu qeveria, për me çu agjendën e vet përpara qeveria. Nuk mundet qeveria me llogarit në opozit për me çu agjendën e vet përpara. Atëherë ku llogaritin qytetarët zoti Gashi, qeveria nuk i ka numrat, as opozita nuk i ka krejtësisht numrat. Po shtaj unë ta në Turez. Po shtaj unë në Turez, në Turez me sjellje modeste, jo me sjellje të imponimit të autoritetit partisë kryesore në vend. Ne nuk po e thojmë këtë punë. Zgjedhjet do ta thojnë se kush është partia kryesore dhe zgjedhjet do të vendosin se kush do të qeverisë. Por, ne po thomë, situata politike në cilën gjendet vendi është situatë e bllokuar. Hajde ulemi dhe gjejmë zgjidhje. Shohim cilat janë prioritetet. Sa ligje duhet për liberalizimin e vizave? Cilat vendime duhet me u marrë? Çato punë që mundi mi bëna në kuvend, punë tjera në punë ekzekutive, i bën qeveria. Nuk varet prej neve. Ju do të vazhdoni ta ndihmoni në fakt të koalicion qeverisës për cilin po thoni që nuk i ka numrat. Jo koalicionin qeverisë, jo. Mos e qartë, ideja që ata që janë në pushtet aktualisht. Ne shtym përpara nëse arrim me marrë vesh në agjendë caktuar. Na u duhen për liberalizim vizave 5 ligje për çështjen e korrupsionit. Ligje për gjykata, ligje për prokurorinë dhe ligje tjera. Hajde i kalojmë me procedurë sa më shpejt që është e mundur dhe vendosim kur merret një datë, sepse kjo datë mund të merret brenda disa muajsh. Merret një datë për liberalizimin e vizave, ecim në fazën tjetër. Pra, le të kthejmë pak
manelt, problemet jo në një rraf shumë tult ku hynë pastaj edhe çështjet personale. Ideja primare është kjo. Në këto 30 vitet e fundit, asnjë proces nuk ka ndodhur në Kosovë në cilin nuk ka qenë i përfshirë LDK-ja. Qoftë LDK-ja në pushtet apo qoftë LDK-ja në opozitë. Pra LDK-ja është një aset i jashtëzakonshëm, një mirë jashtëzakonshme publike për cilën ne duhet të flasim sot dhe për cilën jam shumë i interesuar që me pa edhe opinionet e Ismetit edhe opinionet e Fisnikut dhe gjithë tjerëve për me pa se çka duhet me u bë. Çka mundet me u bë, ne jemi për debat. Po debatojmë për strukturën se si është LDK-ja, për opcionin politik që ka LDK-ja, bile, ne sot kemi treza dhe përgjithësi koncepti ka 3-4 faza. Cili është bashkëpunimi që keni me pjesën tjetër të opozitës, zoti Gashi, në Kuvendin e Kosovës? Për këto tema që po flasim. Po, ne jemi sot në LDK dhe në grup parlamentar dhe kudo që ulemi ne diskutojmë në 3-4 fusha kryesore. Fusha e parë është cila është LDK-ja sot. Çka duhet me bëj me LDK-n, për cilën ju e keni si temë më vonë. Fusha e dytë për cilën ne diskutojmë sot, ku është Kosova sot? Dhe cili është roli i LDK-s në proceset që ndodhin sot në Kosovë. Pra, a duhet ne të jemi pjesë e një vendimarrje për përfundimin, sepse po diskutohet për fazën finale të përmbylljes së pavarësisë së Kosovës me një marrëveshje ligjërisht të obligueshme që do të nënshkruhet mes Kosovës dhe Serbisë, dhe cili do të jetë roli i LDK-s. A është më mirë me kon LDK-ja pjesë apo LDK-ja me kon jashtë? Ka ide që LDK-ja duhet të jetë patjetër pjesë brenda sepse e kontrollon dhe e ndikon më mirë vendimore sepse ka memori institucionale dhe historike, ka kualitetit jashtëzakonshme që mund të më dhon. Ka ide tjera që thonë që LDK-ja duhet me kon jashtë sepse është opozitë dhe prej opozitës e bën presionin e vet dhe kontrollon vendimore. Nëse mund ta formuloj kështu fjalinë. Akoma nuk këto ide, dy ide i kam dhënë, akoma jemi në debat. Do të thotë edhe ju sot kemi diskutuar dhe grup parlamentar sot këtë temë. Po harroni një fakt që është fundamental, që kërkoj ndjesë që ndoshta po kthejmë prapë te tema fillestare. Jemi në situatë krize politike në vend, pra asnjë temë tjetër nuk mund të debatohet, as të dakordohet pa u zgjedhur çështja fundamentale. Nuk mundet vendi të udhëhiqet nga qeveri jo legjitime që nuk i ka 61 mandate në Kuvendin e Kosovës. Dhe ju nuk i keni për ta rrëzuar të qeverisë. Ajo çështje tjetër. Po si do t'ja bëni? Ideja që qytetarët po presin dhe nga opozita dhe nga qeveria kanë të zgjedhurit e tyre në Kuvend dhe po presin. Veç durim pak, durim. Në një situatë normale, me qeveri të përgjithshme, me lider politik të përgjithshëm, do ishte dashur që në momentin që kanë humbur 61 mandate në Kuvend, këtij kryeministri vetë të vjen në Kuvend. Provoj me bë shumicën parlamentare nëse dikush don më bë me to. Ose të kërkoj vot besim nga Kuvendi. LDK-ja nuk e shqyrton fare idenë e përfshirjes në formë në qeveri, qoftë në një qeveri teknike apo në asnjë lloj formati. Ne presim që në zgjedhjet ashtu të marrim mandatin nga qytetarët e vendit. Ka edhe versione, ka edhe masa tjera, ka edhe mundësi tjera, domethënë për me X zgjedhje për shkak këtyre proceseve me u përfshin qeverisë ose ndryshim të qeverisë ose po prandaj po them, ai duhet provoj të bëj 61 mandate. Ai keni diskutuar ndonjëherë pozicionin çështje apo ai janë diskutuar edhe këto mundësi tjera. Është opsion. Ato që janë opsione. Sot janë 3 grupe parlamentare, le anash listën serbe, janë 3 grupe parlamentare, pra 3 parti në opozitë. Qëndrimi jonë si LDK është i qartë, ne nuk hyjmë në asnjë format në këtë qeverisje, ne kërkojmë të marrim mandatin nga qytetarët e vendit për qeverisjen e vendit. Nëse vetëvendosjes se grupi i deputetëve parë janë të gatshëm të hyjnë qeverisë është çështje tyre, atëherë do ishte një qeveri legjitime dhe ne do të luanim rolin e por për të arritur këtë do të keni një pajtim dhe të partive në pushtet, pra pasi që nuk i keni numrat e dur. Pra është çështje tyre, këtë po them. E qartë, por ideja që ju po kërkoni zgjedhje, në fakt, një konsensus gjerë për datën e zgjedhjeve, që i bie që duhet të merreni vesh me partitë në pushtet. Po qeveriset vendi në një demokraci. Më thujte mua, nëse nuk është shumica minimale në kuvend, në një demokraci parlamentare. Pyetja është si do t'ja bëni për të dalë nga kjo situatë. Por kjo është çështja, ne kemi shtruar këto treza, për 2-3 treza unë besoj që do vim në konkludim, ose do ketë dakordim në mes të partive politike për datën e zgjedhjeve dhe për veprimet që duhet të ndodhin ndërkohë, të cilat i përmendi në detale Arbeni, ose ne shkojmë përpara me opsionin tonë. Cilin opsion? Është mocioni vot besimit. Për cilin duhet siguroni numra shtesë. Për cilat duhet zgjatet shumë teknike për cilën ju po diskutoni. Këto janë procese që duhet të ndodhin në javë tashme. Është teknike sa Zoti Fisnikalimi i kemi mbetur borxh me kohën. E vërteta është që koalicioni qeverisht nuk i ka 61 deputet për krahas. Tash ndërtimi i një platforme opozitare për me bëni mosbesimin ndaj qeverisë
është e vërtet që i kërkon po ashtu 61 deputet. Ne po do me hap një rrugë të relaksuar të shkuarjes në zgjedhje. Pra, trajtimi disa probleme dhe jo ndërprejme në qeverisjes në mënyrë të ashpër, se kjo është nëse ne shkojmë me rrugën e ashpër, sepse është opcion gjithmonë. Votbesimi është gjithmonë opcion. Dhe është rruga më e ashpër dhe rruga finale, cilën ne në fundit e përdorim. Pra ju po insistoni për një konsensus të gjerë politik edhe për datën e zgjedhjeve. Po insistojmë mos lëndimin e interesave të Kosovës. Si tha Ismetin, procesin e liberalizimit vizave, po insistojmë që nëse ka hapësirë me u marrë vesh për disa parime bazë mbi cilat duhet ndërtohet platforma për përfundimin e dialogut dhe në shkrimin e marrëveshjes ligjërisht obligative mes Kosovës dhe Serbisë, dhe të shohim cilat janë tema tjera që dikush tjetër mund të mi propozu. Dhe mbi këto shkojmë zgjedhje. Nëse nuk ka, atëherë ky konkluzion mbrihet për 2-3 javë, edhe përdorim instrumentin cilin gjithmonë opozita ka ndorë, që është instrumenti i votës besimit për qeverinë. Nëse ata e marrin 61 vota për me qeverisë, në rregull jam. Nëse nuk i marrin 61 vota për qeverisë, automatikisht shkohet në zgjedhje për 45. Zoti Fisnik Ismet, më fal. Zoti Fisnik Alimi, keni mbetur pak anash në këtë debat përfshirë. Është kënaqësi me ndëgju, patëm çka më ndëgju. Armën nuk e çajta unë LDK-n. Unë e çajta jetën parlamentare në Kosovë. Nuk kam kurrë kundër formatit që me u taku partitë. Po mendoj që tema duhet mu diskutu në parlament në vendet që kanë demokracinë normal. Patjetër, po vetëm nuk është parlament është bëhet çështje diskutimi tema ditore. Nëse ishin tema strategjike, ideja mund është se është parlamenti, është institucioni i vetëm ku duhet të debatohen çështjet politike të vogla, të imta dhe trasha, po kupton. Këto tjerat mund të ndodhin. Mund të ndodhin, por nuk mund të pas prej atë iniciativë ju. Ndodh parlament kjo temë. Kjo temë parlament ndodh se ti duhet me thirr një mocion mosvësimi edhe me diskutu këtë temë. Në fund, mas 5 orëve diskutimi, 10 orë diskutimi, çet në votim. Pra ne nuk dashnim të përdorim instrumentin e fundit, cilin e kemë si instrument që mundin përdorë mas 2-3 javë. Atë kemi ftuar edhe parti jo parlamentare, gjitha partitë që janë regjistruar në KQZ që mund të marrin pjesë në zgjedhje sepse është interesi në gjitha pjesët e involuara në debatin që do të këtë çështje. Unë bile mendoj që na duhet me pas debate politike shqiptarëve jashtë Kosovës. Duhet me pas debate shumë mëdha politike me u pozicionu gjeostrategjikisht në këtë botën e re etj. Po them këtë në aspektin e ngushtë. Mendoj që në parlament duhet më zhvillu temat. Arbeni tash në kësaj radhe e shpjegoj mirë, thonë nuk po du me fut në një mbledhje cilat qënë mocion, para se me ishtjerë gjëra tjera në rregull. Po unë një gjë ju them, nëse LDK nuk rrezon qeverinë deri në qershor, kjo qeveri nuk rrezohet fare. Jo, ju duhet të rrezoni këtë qeveri brenda këtij sesioni. Nëse nuk rrezoni brenda këtij sesioni, atëherë kjo qeveri ka me pas aq shumë jetë që nuk do të keni mundësi në ardhmë me rrezu fare. Besoni që kështu e shoh. Sa më përket mua, këtë konstelacion forcash, në këto gjëra që po ndodhin me parlament, unë mendoj që ju duhet me çu vendin zgjedhje dhe duhet të fitoni zgjedhjet, mendoj. Jo mundohem gjithmonë me qenë jo partizan, po kësaj radhe po bëhem partizan duke i par situatën në cilën po kalon Kosova. A keni zgjedhur rrugën e duhur për me mrri deri te fitoria juaj? Nuk jam shumë i sigurt. A ka nevojë të debatohet për LDK-n që përmendi Armeni më herët? Po ka nevojë të debatohet. Unë mendoj që LDK-ja sot nuk është e aftë as financiarisht më fut zgjedhje. Do sot ju duani me pas ka plot punë që duani me rregullu brenda, por vazhdojnë se çështja e zgjedhjeve spaku te ne nuk është çështje financiare, është çështje e angazhimit të strukturave, se me një sa mjetë të hargjojmë në fushat, ne asnjëherë nuk duhet me fitu zgjedhje, duhet me fitu ato që shpenzojnë shumë më tepër se sa ne, është çështje e angazhimit të strukturave. Strukturat tona janë plotësisht angazhuara në këtë. Zoti Oti, do të vazhdojmë të flasim edhe pak çaste në këtë temë. Një person që është çdo javë në terren dhe e di çdo detaj të organizimit të zgjedhjeve pa parë Zoti Oti. Sigurisht, por ka buxhetin LDK. Nuk është problemi ai. Problemi është a dojmë me leju më u thellu më tutje kriza politike dhe institucionale në vend, me një qeveri që nuk mundet me çu përpara asnjë proces. Sepse realisht vështrimin e njëjtë. Po nëse jemi bashkë, atëherë duhet të partojmë si më shku përpara, sepse avanconi. Dhe aty pse ke një qeveri më të dobtën prej pas luftës së Këndej, sepse kryeministrin e vendit e ke për qeverisë të pestë. Më thuni ti çfarë procese mundem me determinu. Ai njeri
thot s'du me udhëheq dialogun. Ai njëri thot s'du me marr me këtë punë. Ai njëri thot nuk di çka ka ndodhur atje. Ç'është mundesh me leju mas mbrëmje çështje kostos që e votuesi për sjelljen e tij politike. Por është pyetja e tjetër. Unë spajtona me fisnikun ato. Ti tu indiku. Jo, për shembull, tregonim me miq tu ndërkombëtar në natën e 22 dhjetorit ose me rastin e aty në 5 shtetas vetush. A je ndike si qytetari vetë? Jo ndike që kur kemi qeverisë jo. Pra duke qenë edhe kur kemi protestuar këtu edhe kemi bërë thirrje me vitet tona mos me pas gaz në cjas, me ullë interes politike, ju se keni bëhat veprim. Ne jemi ndikeq edhe atëherë jemi ndikeq. Domethënë nuk jem të ndi, ka vite nese qytetarë që nuk jem të ndi mirë me kualitetin e qeverisjes. Nuk është vetëm ja kjo qeveri. Tjetër gjë është kualiteti i qeverisjes, tjetër gjë është rënim i institucionit brenda natës. Për shembull, e tha Arbeni edhe unë spajtona me fisnikun. Unë mendoj që është mirë instrument debati për me arrit një marrëveshje politike. Për çka? Sepse ne duhet të kemi gjitha masat edhe veprimet e analizuara. Edhe nuk e di Lidhja Demokratike ka kriju një platformë, a vetëm e ka filluar këtë si iniciativë. Ai ka hapat, ai ka masat, ai ka veprimet që duhet të ndërmerr. Sepse nëse vim me një situatë, e që normalisht mund shumë lehtë me e prit që partitë në pushtet mos më pranojnë me shkuën zgjedhje, mos më pranojnë një marrëveshje politike. Edhe vim në një situatë ku ne e ngrisim emocionin e mosbesimit. Por lista serbëse këtë rast mundet mos më dhon votën ju për mërzu qeverinë, edhe mundet me nejt jashtë qeverisë. Edhe ne është e vërtet që kemi qenë edhe jemi në krizë politike. Edhe dialogu politik duhet me zgjedh. Po cilat janë veprimet, tash karshi interesit Kosovës, cilë është çaj plan, cilat janë çato masa, cilat janë çato veprime që kemi i pas ne në krejt çeto situatë. Ne nuk kemi tu bisedu që tash për nuancat qeverisjes. Ne nuk kemi tu i thonë që ne nuk është çështje që LDK ka qeverisë në kaluamën, mandatin e kaluam dhe ka me qeverisë më mirë se sa. Por nuk kemi të bisedu për nuanca më të mira të qeverisjes. Ne jemi të bisedu në fundament që nuk duhet më u qeverisë. Tash nëse jemi me një pat pozicion, kur lista serbëse vazhdon mos me kanë qeveri, po vazhdon edhe mos më dhon votën ju për me rrezu qeveri. Ka instrumenta për këtë punë. E para është Treza prodhon një produkt. Në hipotezën e ngritur nga që Treza nuk prodhon një produkt. Atë është instrumenti i mocionit. Në hipotezën e juaj prap, që mocioni nuk do të ketë një produkt dhe do të jemi prap në institucion bllokuar. Edhe 3 muaj s'kem drejt me ngrit mocion tjetër. Ka gjithmonë rrugë, po ka rrugë, ka bojkotim të kuvendit, ka instrumente të cilat shkalla nga kërkesës vjen duke u rritur. Kam një material që do të transmetoj. Ne nuk mundem me paragjyku ato sepse është çështje vendimore strukturore, partijake, politike, konsensuale. Ata po thonë ka një platformë, një program. Po ta heqim Merakun një gjë. Me dhunë s'mund me marr kërkush pushtetin Kosovë. Pa i pas vota s'mund me marr kërkush pushtetin Kosovë. Çfarë do modalitete që mund mira nërmend kujt do qoftë nuk ka më as përpara pa votë kuvend. Do të kryeziu për modalitete pa vota. Kur jemi tek mocioni dhe tek ideja bashkëpunimit më të gjerë për të arritur një vot besim kundër apo pro qeverisë, ftoi regjinë që transmetoi edhe një material nga pjesa tjetër e opozitës, një këndvështrim i shkurtër i tyre për bashkëpunimin me LDK. Së pari të fillojmë me lidhjen demokratike të Kosovës, mbledhjen e 52 nënshkrimeve shqiptare për rrëzimin e kësaj qeverie dhe pastaj kushdo që t'i bashkohet rrëzimit të kësaj qeverie, ne jemi të hapur. Jemi në situatë paradoksale për herë të parë, ku kemi edhe qeveri e cila ka telashe me numra, por edhe opozitë e cila nuk i ka numrat për me rrëzu qeveri. Jemi drejt për drejt në sheshin Skënderbeu, zoti Hoti, dëgjuam pra dhe 2 deputetët e pjesës tjetër të opozitës, vetëvendosjes dhe grupit të deputetëve të pavarur, po presin nga LDK iniciativën për marrjen e nënshkrimeve për një mocion të mundshëm. A keni nisur këta, keni biseduar me vetëvendosjen dhe me grupin e deputetëve të pavarur për këtë çështje? Unë besoj që isha qartë në fillim trojza që kemi organizu dje, unë besoj që javën tjetër do thirret nga partia tjetër dhe eventualisht javën pas saj nga partia tjetër sipas radhës që shupajtuam dje me një farë rotacioni edhe të vim tek ai konkluzioni që përmendi Arbeni, ose dakordohemi si tesin përpara ose konkludojmë që nuk ka dakordim, edhe mandej lëvizim tek pika tjetër që është. Cili është bashkëpunimi që keni aktualisht si LDK me vetëvendosjen dhe me grupin e deputetëve të pavarur?
Mendoj është bashkëpunim normal mes të partive opozitare në Kuvendin e Kosovës. Plus, veç mendoj se është pak me rëndësi, është e pandeshme se na me thirrë tërez partitë politike dhe njëjtën kohë me mbledh në shkrimet të informacion. Sakt, po. Afton është nuk ka logjika e punë. Mbrim konkluzion për tërezën dhe pastaj i mbledhim. U shpjegu kjo, ju po thoni keni po doni me pyetja ishte direkte edhe po doni me ajuda apo tjetër para se me çunë në rregull. Që po presim LDK-n për nisjen e shkrimeve. Po zoti Halimi, vazhdo. Jo, veç po ata në këtë ndërhyrje e kuptuam këtë pozicion nuk ka qenë i qartë, besoni, për publikun. Pse u thirr kështu? U sqaru është shumë e mirë. Një handicap ka qenë, nuk e di për çfarë arsye nuk keni leju media brenda në tërëz, sigurisht keni pas arsye të... Handicap i dytë që pretendoj unë me pas një plan, propozim nga Lidhja Demokratike, nëse ka ftu ftesë, e ka bërë ftesën me pas një plan konkret. Këto janë masat, në këtë muaj, kjo ka mendohë në këtë muaj, një plan, një strategji konkrete. Edhe e cila jo domosdoshmërisht del prej këtyre tërëzave, po tërëza i nënshtrohet debatit atij plani. Nëse u plotësua pra ky debat, do të vazhdojmë në pjesën e dytë të këtij debati, do të flasim për LDK-n dhe për zhvillimet brenda LDK-s, gjithsesi do të marrim dhe analizat e dy të ftuarëve tanë. Fillimisht preferoj të ndjekim një kronikë të shkurtër të përgatitur nga kolegja Geltiana Begolli pikërisht për këto zhvillime. Brenda lidhjes demokratike të Kosovës kanë filluar të shpalosën ambicjet për të qenë kandidat për kryeministër nga radhët e këtij subjekti. I pari Pejës Gazmed Muhaxheri ditë më parë pati deklaruar për medje se ai duhet të jetë kandidati i LDK-s për kryeministër. Kam qeverisur mirë dhe kam fituar pa balotazh. Nuk shoh ndonjë kandidaturë tjetër, ka thënë postjerash Muhaxheri. Por nën kryetarin e LDK-s Agim Veliun nuk është në rregull një deklaratë e tillë. Është mirë që ka vullnet secili me qenë kryeministër, por nuk është e duhur të themi se unë dua të jem kandidat, ose tash të them unë me qenë kandidat për kryeministër, sepse nuk i kam humbur kurrë zgjedhjet. E në anën tjetër, nën kryetari i LDK-s Lutfi Haziri ka deklaruar se subjekti i tij ka kryetar në funksion dhe në fuqi, i cili tashmë është kthyer në Prishtinë. Tani për tani, sipas Hazirit, LDK ka prioritete të tjera. Deputetja Vjosa Osmani nuk ka mohuar e as pohuar mundësinë që ajo të jetë një nga kandidatët për ta marrë kreun e partisë. Kam shumë çka për të folur për këtë gjë, por në LDK kjo gjë nuk është temë. Unë për këtë çështje do të përgjigjem në vitin 2019. LDK-s i duhet një kryetar që i fiton zgjedhjet me diferencë të thellë me parti tjera. Pyetja është esenciale, më kë fitohen zgjedhjet me këtë diferencë? Edhe deputeti i LDK-s Naser Rugova ka deklaruar se ambicjet për të qenë në krye të LDK-s janë të natyrshme. Mirë po, për të jetësuar ato, duhet të pritet pranvera e vitit 2019, kur edhe mbahen zgjedhjet në lidhjen demokratike të Kosovës. Andaj gjitha këto deklarime, por edhe dëshira, janë normale, janë reale, ne jem partije hapur, jem partije demokratike dhe i respektojmë vlerat e gjithë secilit. Prisni ndonjë turbulencë eventuale, marrë parasysh se themi ashtu figurat kryesore qendrore të LDK-s po e synojnë karrikën e të parit të LDK-s. Është legjitime dhe secili politikan ka ambicje që të shkojë tutje. Vazhdojmë këtë pjesë të debatit për zhvillimet LDK, fillimisht me një pyetje për shëndetin e kryetarit të LDK zoti Hoti, Isa Mustafa, tani është kthyer në Kosovë. Si është shëndeti i tij? Shumë mirë, po përmirësohet çdo ditë. Unë besoj që shumë shpejt do jetë në gjendje që plotësisht kthehet në detyrën e tij në krye të LDK-s. Çka po ndodh me LDK aktualisht kur ka nisur tani të qarkullojnë ide dhe të shpalosin dhe ambicje për të parën e partisë? Ka filluar gara në LDK? Unë po ju tregoj që në LDK po zhvillohet debati i zakonshëm, po ajo që po ndodhesh nëpër tëreza, nëpër media, nëpër ushtat çështja e LDK-s. Kjo temë që ju e dhat në kronik nuk është temë diskutimit në LDK. Janë shprehur vetë zyrtarët e LDK-s. Po sigurisht sepse ka aq shumë interesim prej gjitha anëve për zhvillimin në LDK, që është mirë në fakt, sepse kjo tregon vlerësimin shumë të lartë që kanë qytetarët, analistët dhe opinionistët të ndryshëm për zhvillimet në LDK, por kjo nuk është temë ende në
LDK. LDK ka kryetarin e vetë deri në maj të vitit 2019. Kaloj tek dy analistët pyetje për zotin Gashi dhe zotin Hoti për zhvillimet LDK. Për se me fillu pyetje kisha pas koment, do më thonë dhe sa di në vitin arshëm Liga Demokratike i ka zgjedhjet të mbrendshme, edhe unë konsideroj se do të ishte një praktik shumë e mirë për demokracinë kosovare dhe partitë politike tjera, qoftë iniciativa nga vetë anëtarë të Ligës Demokratike, por qoftë nga presioni media, që paraprakisht s'pakun periudha 6-7 mujore para zgjedhjeve të mbrendshme të kem kandidatura, të kem ambicje për të pas kandidatura. Unë mendoj që kjo është një vlerë e re në demokracinë kosovare, edhe është pozitive që të mos stopohet, po përkundrazi të promovohet dhe të shtyhet tutje, sepse ne kemi pas, domethënë, edhe ma herën është vetëm përvojën jo të mirë në Ligës Demokratike, kemë përvojën jo të mirë tani në vetëvendosje, kur si rezultati mos pranimit të garës së mbrendshme kemi pas ndarjen e subjekteve politike. Unë mendoj që ideja aspirantëve, qoftë për kryetar partije, qoftë për kandidat për kryeministër nga partia, është një vlerë shtuar në skenën politike dhe i ndihmon debatit. Mendoj që ne si shoqëri duhet vim në ato, kemë pavën praktikat demokratike më të larta ku organizohen garë mes 2-3 kandidatëve që do të zgjidhen në zgjedhjet, pse jo kjo mos ndodhë edhe në Kosovë, edhe po mendoj që është një normë e re në Ligën Demokratike dhe do të kishte qenë për ta promovuar edhe për ta shtyrë si ide më tutje që s'paku në periudha 6-7 mujore para zgjedhjeve të kemë anëtarë që kanë ambicie dhe të jenë pjesë e garës, qoftë për kandidat për kryeministër, qoftë kandidat për kryetar, ku e diune për çfarë pozicion. Ke parë nëpër media ato që u raportuan fakt që janë shprehur tashmë ambicie për qenë kandidat për kryeministër. Nuk e pëlqej qasjen e zotit Veliu, sepse zoti Veliu është në kryetari i partisë, so nuk duhet ta ketë, si më thonë, atë kartën ai i cili lejon ose s'lejon të shpreh mendimin e tij dhe ambicjet e tij. Mendoj që nuk duhet jetë një qasje, por konsideroj se gjithata deri tani sa kem 5-6 antarë që potencialisht mund me pas qasje, me siguri dy këtu që i kem prezent, besoj që të dytë kanë ambicje ndoshta për qenë, pse jo, edhe unë mendoj që kjo është një vlerë shtuar. Do të na tregojë ndoshta nëse kanë ambicie apo jo, zoti Hoti, zoti Gashi. Unë mendoj se situata është e tillë se ne sa më shumë që kalon koha i afrohemi datës të procesit normal zgjedhjeve në LDK. Dhe diskutimet që sot ndodhin në LDK dhe në opinionin publik i kanë dy elemente. Diskutimet që ndodhin në opinionin publik janë interesimi i jashtëzakonshëm i opinionit publik për LDK-n, sepse LDK është platforma kryesore politike sot në Kosovë. Kështu që unë konsideroj normal interesimin e publikut për zhvillimet LDK. Sa i përket LDK-s, ne sot jemi në situatë ku kemi sjelljen e një solidariteti maksimal partijak dhe kemi një situatë ku ne sot bisedojmë cila është LDK-ja sot dhe cila duhet jetë LDK-ja të ardhmes. Ne kemi një konkluzion përbashkë se LDK-ja ka një të kaluar të ndritshme, me një solidaritet të jashtëzakonshëm, me një patriotizëm të jashtëzakonshëm dhe me një unitet të jashtëzakonshëm në vitet 90 dhe në fillim viteve 2000. Por kjo nuk është e mjaftueshme për me shku përpara LDK-ja. Pra, në këto situata ne çka bisedojmë sot është si do duket LDK-ja, çfarë lloj kryesie do të ketë LDK-ja, a duhet të kemi struktura të reja në LDK, cila do të jetë programi i LDK-s për Kosovën, çfarë lloj qeverisje do të ketë Kosova, cila është platforma ekonomike. Ne para disa ditëve kemi pas këshillin e ekspertëve ku po bëjmë edhe platformat qeverisjes së Kosovës. Pra, në këto rrethana ne sot diskutojmë për platformat e LDK-s, diskutojmë për idenë dhe ideologjinë e LDK-s, nuk diskutojmë për emra. Është e vërtetë që është jashtëzakonisht e rëndësishme edhe individ kush i prim partisë, por ne kemi kryetarin e partisë. Dhe kryetari i partisë në hipotezën që kryetari i partisë do të rikandidohet për kryetar partie, normalisht është kandidati më serioz për me rifitu një mandat tjetër. Në hipotezën që do të rikandidohet, unë nuk mund m'ja mohu. Nëse do të më kandidu, patjetër që është personi më i favorizuar për me udhëheq parti. A konsideroni veten kandidat potencial për të qenë në këtë garë? Unë edhe herë po them, nuk jemi në fazën e diskutimit të kandidatëve dhe nuk jemi në fazën e sjelljes së protagonizmit individual. Ne jemi në fazën e ndërtimit
vizionit për LDK dhe në fazën e ndërtimit se çka duhet ndryshojmë në zgjedhjet e ardhshme. LDK është e gatshme sot me shkull zgjedhje, ka strukturat, ka kryesin, ka kryetarin, ka këshillin, i ka të gjitha. A duhet bëjmë diçka më shumë që të tërheqim edhe parti tjera drejt një modernizimi, sepse LDK-ja ka kalu 3 procese të ndryshimit të leadershipit vet dhe ka kalu me faza të dhimbshme, më pak dhimbshme, por është shembull për parti tjera. Pra në këto rrethana ne sot diskutojmë si duhet të ecim përpara dhe si në këtë proces të ecjes përpara tonin të marrim me veti edhe parti tjera. Në këto rrethana ne sot diskutojmë për ide, diskutojmë për programe, për plane, jo për individ, sepse është e vërtetë që është jashtëzakonisht i rëndësishëm individi në udhëheqjen e partisë, por po ashtu është e vërtetë vërtetuar në LDK se individi është i pamjaftueshëm për me çu partinë përpara. Pra sot ne flasim për ide dhe platforma ekipore. Mënyra se si ne bashk, unë, Abdullahi, ai tjetri, Vjosa, Agimi, Luta, gjithë bashk me çu Gazmendi, me çu partinë përpara dhe me çu Kosovën përpara. Jo me platformën individualiste se ku jam unë, cili është interesi im, nuk ka kësaj lloj diskutimi sot në LDK. Unë mund të garantuar se nuk ka kësaj lloj diskursi sot në LDK. Në media edhe po flitet në fakt vetë. Po patjetër që flitet se ka një interes të jashtëzakonshëm për LDK në media. Zyrtarët e LDK-s e përmendëm dhe në storie, pra ka qenë zoti Muhaxhiri, i cili ka nisur këtë debat pasi që përmendi veten si opsion. Po zoti Muhaxhiri foli për kapacitetet e veta qeverisë dhe mundësinë e drejtimit të qeverisë. Ne po flasim për partinë dhe drejtimit të partisë. Dhe është partia ajo që vendos se kujt do m'ia besu programin qeverisë. Herën e kaluar ja ka besu zotit Hoti, pasi janë kryetari i partisë, një antar i kryesisë, një prej 20 e sa antarëve të kryesisë, ka vendosur m'ia besu dhe gjithë jemi mbledh rreth tij në një projekt. Herën e ardhshme mund t'ja besoj prap zotit Hosi ose dikujt tjetër. Pra, çështja e programit qeverisë dhe bartjes platformës qeverisë është një çështje tjetër, çështja e organizimit të partisë është një çështje tjetër. Pra, në këto rrethana mendoj se ne po i afrohemi fazës normale të zgjedhjeve të brendshme partijake dhe në këtë fazë normale normalisht do të jetë diskutime, do të vinë fazën kur do të flitet për individ dhe për personalitete dhe normalisht kur do të ka ambicie mund të kandidohet, fund është vota e elektoratit që të kësaj. Zoti Hoti e përmendi zoti Kryeziu më parë Agim Veliun dhe të tjerë në për media opinionistë të ndryshëm përmendin një lloj përplasje gjeneratash ose dhe idesh ndërmjet gjeneratave brenda LDK-s. A ekziston një debat ose një përplasje gjeneratash brenda LDK-s? Jo, ky lloj debati, më thash më herët, ekziston vetëm në media dhe në përtrojza të ndryshme, jo brenda LDK-s. Brenda LDK-s janë duke pjesa të rime në LDK nuk ka 30 vjetër në LDK. Ka disa që kanë ardhur pak më, po është një epitet shumë interesant i presidentit Rugova, i njerëzve që kanë me gëzu Republikën, i moshës Arbenit edhe i timës edhe plot tjerëve. Pra është krejt normale, po është një koekzistencë e natyrshme, jo e sforcuar, as e imponuar në LDK, po krejt e natyrshme që po shkon përpara. Një grup parlamentar që me figura të reja që kanë rishtas, me disa që janë të rinë mosh, po që i kanë disa mandate si deputet, me njerëz fuqishëm në terren siç është në Podjeve, në Gjilan, në Peje, në Lipjan, në çfarë profili duhet të ketë kryetari i ardhshëm i LDK-s zoti Hoti? Po insistoj të marr një përgjigje tuaj nga brezi i Republikës, siç e përmendi zoti Kryeziu. Po unë mendoj që gati s'kam çka të shtoj për asaj që Arbeni shumë mirë e përshkruajti edhe konceptoi. Përveç se me thonë që LDK është antare e partive popullore evropiane, që i bjen duhet me respektu në përpikri statutën e vetë që është i dakorduar me partitë popullore evropiane dhe rregullat e brendshme që i ka kriju, edhe me shtu gjithashtu që standardet për kryetarët e LDK-s janë shumë të larta. Kuptimin që nga presidenti Rugova, mandej kryetari, presidenti Sediu, tash kryetari Mustafa, pra ka standarde shumë të larta sepse është partia më vjetër në vend, partia që e ka bërë barë dhe duke që ka me barën e institucione dhe për një kohë është përgjegjësi e madhe të udhëheqjet të LDK. Faleminderit zoti Hoti. Zoti Snikalimi, ju do ta përmbyllni në fakt këtë debat pasi jemi minutat e fundit. Nëse jam duke përmbyll atëherë prej kursej zotin Hoti dhe zotin Gashi prej disa vrejtjeve që dashëm ja bos atëherë këta nuk do të kenë kohë të përgjigjen. Kemi të bëjmë një situatë kur LDK-ja ndodhet në fund të një procesi shumë të suksesshëm të ndryshimit gjeneratës. Do të thotë, sepse në Kosovë, për fat keq, politika ndodh si përplasje gjeneratash dhe jo përplasje idesh. LDK-ja e ka kryer me sukses këtë proces,
është në rrugë të jashtëzakonshme, sepse shumë prej deputetëve aktual në kuvend janë të një gjenerate të re, dhe kjo është padyshim për ta pasur lakmi nga gjitha partitë. LDK-ja sot, si pasojë e ngjarjeve brenda vendvendosjes, është, nëse mund të shprehem me një žargon sportiv, në pole position për të fituar zgjedhjet e ardhshme, por ato zgjedhje nuk i ka të fituara. Duhet të tregoj kujdes të jashtëzakonshëm, duke filluar prej moratoriumit të rreth çështjes se kush do ta udhëheqë partinë në të ardhmen. Fillimisht kryetari aktual ka edhe 1 vjet e gjysmë mandat, nuk ka asnjë indikacion që nuk do të kandidoj prap. Ka pak kandidat që mund të jenë të mirë sikurse ai për ta udhëheqë partinë. Është një njeri i cili duke pas pushtetin brenda partisë ka vendosur që ta kandidojë një person të dytë për kryeministër të vendit, por mendoj që duhet të kenë kujdes të jashtëzakonshëm, posaçërisht Partinë Demokratike të Kosovës, sepse Partia Demokratike e Kosovës është një parti e cila nuk është themeluar në 2000-ën. Ajo është themeluar në 2000-ën, por si organizatë politike ekziston më herët, duhet ta kemi parasysh se së paku prej se ekziston LDK-ja, ekziston edhe një strukturë që fillimisht ka qenë rreth LPK-s, pastaj është bërë UÇK-ja, pastaj ka ardhur Partia Demokratike e Kosovës. Partia Demokratike e Kosovës në këtë moment është knockdown, por nuk është në knockout. Është një parti e cila në çdo moment mund të do të flasim herë tjera ndoshta edhe për partitë e tjera. Posaçërisht duhet të krijojnë një mënyrë për të ngritur fonde në mënyra jo tradicionale si ngriten në Kosovë, po duke shfrytzuar për shembull antarësimin në EPP, sepse pa fonde zoti Hoti nuk mund të futeni në zgjedhje pavarësisht romantikës që është prej aty. Faleminderit shumë. Jo, gabim, me fonde nuk fitohen zgjedhjet në Kosovë. Po nuk mund të kthyehet pa fonde. Zoti Abdullah Hoti, ju falenderoj shumë për prezencën tuaj në SHESH-in Skënderbeu në emisionin tonë SHESH. Zoti Arben Gashi, falenderit shumë gjithashtu. Zoti Ismet Kryziu, falenderoj shumë. Zoti Tislik Halimi, gjithashtu falenderit shumë. Ju falenderit juve për çajin. Të nderuar shikues, ishte ky debati i sonte në SHESH. Mirupafshim javën tjetër.